Edhe unë me thënë të drejtu nuk befasova, më falni për zërin sepse jam me grip. Ska problem. Edhe unë befasova, nuk është se më ka ikë zëri duke festu, sepse është raport që jam befasu, nuk e prisja as vetë, ndërsa dhe vetë Messi nuk e ka pritu, për dhe sa nuk ka ardhur që ta marë çmimin. Edhe pse ndoshta kur fiton i tregojnë, po si duket, po del ajo thënia e famshme e shumë futbollistëve të Argentinës, të cilët thonin që lojtari më i mirë në botë është Messi, ndërkaq lojtari më i keq në botë është Messi i dënduar. Po ndoshta Messi është lodhur aq shumë nga gjithë këta trofe sa s'ka ku i fut më. Më zgjidhet në Amerikë. Kishte bërë marka, magazina e famshme spanjolle, marka e kishte bërë një kopertinë shumë interesante, Messi me mjekër ashtu, dhe duke fituar topin e art ose çmimi për futbollistin më të mirë të zgjedhur nga FIFA. Kështu që seriozisht edhe unë nuk jam person që habitem shpesh, po ja që më brëndë dhe unë u habita me të gjithë. Nuk e kisha pritur që do të afitonte, më shumë e prisja halan që do të afitonte, po ja që si duket të gjithë akoma janë të dashëruar. Këta që vendosin trajner e të tjerë janë të dashëruar akoma me Messin. Mirë,